Zoti Dumani është duke punuar shumë mirë, edhe për vetë natyrën dinamike që ka, e shoh goxha mirë, sepse ai mundet që të bënte edhe atë detyrën e tij si titular dhe si drejtues dhe të shkëputi nga procesi i hetimi, por në fakt ka ndodhur e kundërta, ai është dhe pjesë aktive dhe është duke bërë më të mirën e tij, sepse merr pjesë edhe në vetë në hetime, duke nxitur dhe duke stimuluar edhe kolegët.